Tirana ka zyrtarizuar transferimin e Kristal Abazaj. Sulmuesi ka firmosur kontrat për një vit e gjysmë me Bardeblut. Abazaj do të zënsoj Xhixhën i cili u përshëndet sot me skuadron dhe do të vijojë karrierën në Azerbajxhan. Kristal Abazaj është futbollisti më i ri i Tiranës. Madhe një vitin në rrjetet sociale, klubi Bardeblut ka zyrtarizuar transferimin e sulmuesit. 26-vjeçari ka firmosur kontrat për një vit e gjysmë me kampionat në fuqi. Abazaj u largua pak ditë më parë nga Istanbulspor, ekipin e cili numëron 5 paraqitje sezonale në kampionatin turk. 26-vjeçari do të zëvendësoj Xhixhën që është shumë pranë largimit nga Tirana. Elbasani si më parë ka qenë pjesë e disa klubeve në Super League, si luftetari i Skënderbeu, Kukësi, ndërsa kulmi i karrierës ishte kalimi te Anderlecht. Tirana është mjaft aktive në këtë mërkatë, teksa synon të mbrojë titullin kampion. Bardeblut kanë afruar Regi Lushken, ndërsa është larguar Sherif Kallaku. Gjithashtu Bardeblut duhet të gjenë edhe një zëvendësues të Ismail Gecit, i cili mund të largohet në këtë mërkatë janari.